hapa sapja ajo që ndodh në vendet që arsimi profesional e kanë shumë të rëndësishëm. Që e kanë edhe bazën e gjithë biznesit vogël. Lokomotiva me motori ekonomisë është gjithmonë janë gjithmonë më të biznesit vogël. Ja. Kështu që në këtë sens mendoj që jemi në një udhkryq. Por në aspektin e këtyre se besoj që ti ke qenë aty dhe mban mend atë momentin e se dy protesta kanë pas në Shqipëri që kanë qenë protesta. Për sa kohë jam unë këtu. Të tjerat nuk janë protesta. Të tjerat janë shfaqje, janë manifestime politike për interesa për pushtet. Nuk janë protesta qytetare. Erdhën qytetarët, thirrën qytetarët. Nuk janë. Ato janë protesta partije. Dhe, okej, ka i tradit protestën Shqipëri, kemi bërë dhe ne kur kemi qenë opozitë. Nuk duhet të diskutoj këtë aspekt, po ato nuk janë protesta qytetare, nuk janë protesta të shoqërisë. Ato janë organizime partish që organizojnë mbledhje njerëz, edhe sipas sensit që njerëzit kanë të nuhatjes tyre që jemi më afër, jemi më larg mundësisë marrjes së pushtetit përmes fitores, vinë më shumë, vinë më pak, edhe gjithmonë i sjellim sa njerëz. Dy protesta më. Një ajo armëve kimike. 2013 sapo ajo ka qenë sapo un kanë filluar. Po, mbaj mend. Dhe protesta e studentëve. Dy. Realisht kanë qenë protesta të dy. Po, ato ishin protesta. Kishte një kaos. Po jo, kishte një ndjeshmëri të brendshme që i sillte njerëzit atje. Kishte një elektrizim që shtonte me minuta, jo me orë, numrin e njerëzve të përfshirë. Dhe kishte një sens qytetarie. Shumë vërtet. Pavarësisht elementëve brenda etj. Dhe janë e para pak më ndryshën këtë aspekt, sepse aty nuk është se... Por, një tjetër element i protestëve ishte që i jashtëzori forcës politike. Po. Me një herë. Po. Si trupi huaj. Dhe duke i referuar për të studentët dhe shatë pys, sa janë ndjerë gjitha të ndryshime që erdhen si pasoj i pakit për universitetin, e...